Ti atë rezultant se i kemi mërrit standartet. Ja, ja, kjo është, shiko. Unë uroj që të më therrasësh në një herë tjetër prapë kismet. Atje do të thrasë herë dush. Kam me dëshirë dhe... Kjo është pia e biznesit shqiptar. Unë për kënaqësinë time kam qenë të them më tepër se si thua, e kam një çik lëm këtu brenda, ca gjëra që duhet i flas. Okej. Okay. Mundohem të qetësoj veten me të. Ja, ti themi qeverisë ne i keni plotsu standardet apo jo bën me hile, situata politike apo ju pengon apo ti themi, ore shikoni ulni kokën, punojm të gjithë bashkë se dhe ne biznesi kemi kusuret tona dhe si kemi plotsu standardet. Po, mua, po, siç po më pyet. Ti po pyet. Siç po më pyet. Ne standardet nuk kemi plotsuar. Për këtë ti jesh i sigurt, i ndërgjegjshëm. Çfarë kemi plotsuar po konkretisht? Çfarë ku jemi mbrapa? Qeveri e lëm se diplomacia do bën punën e vet, ë? Mos merra me to. Çfarë shikon ti konkretisht? Edhe diplomacia është njerëz të thjeshtë të punës. Ku e shef ti standardet që janë këtu? Ne kemi plotsuar thot kushtet. Un më lej letrat më ton. Çfarë shef ndryshim nga Italia këtu ti? Sepse ne këto janë vendet europiane që kemi, Greqi, Itali, rreth e për çfarë? Ne këto dhe këtu jemi mbështetur ne. Po, eksakt. Një pjesë e mirë që shef që ne kemi më keq se ata. Ta thash, problemi i parë njëherë është ndërgjegjja e çdo njeriu. Puna parë, dëgjoj. Ana profesionale e çdo njeriu. Sjellja e çdo njeriu. Kultura e çdo njeriu. Gjendja ekonomike e çdo njeriu që ne si mund punoj marr 300 euro rrog mujore në Shqipëri, edhe du të thoj nesër në avion apo në tren me një gjerman, me një italian, ti me 300 euro, ky me 2000, 3000, 1500, 4000 s'ka rëndësi. Edhe ti jenë atë në nga mënyra se ti je veshur për shembull, që aty ti s'ke plotësu kushtet për të ne paralel me një evropian. Nga mënyra dhe si vishesh. Edhe pse 10% vishen, dakord, me rroba të shtrenjta, rroba të mira, standardeve që kanë. Po u rezulton se vishemi më mirë se ata. Kurse këtu për shembull, një pjesë e mirë e këtyre, ai pazari Gabelëve është bërë aty afër lagjes tima ndaj nga uzina traktori. Po ti shohësh ti aty, Alamet Zonjash i gjen për shkakun blen plaçka aty akoma. Muam vjen zor kur i shikoj për shkakun. Alamet Zonjash. Edhe kjo për shkakun që themi në standardi. Pastaj ne duhet kemi gjë parasysh në një vend, siç e thash, që përdoret alkol shumë. Në një vend që fjala më fal nuk ekziston. Ktu fjala më fal nuk ekziston në Shqipëri. Edhe faleminderit. Dy njerëz kanë kërkuar falje këtu në këtë botë. Sa më mendun. Bedris Pahiu dhe Liri Belishova me Rogjës. Të tjerë këtu kanë këtu me fjalë, pra unë kam provuar vet. As faleminderit për fal. Ju di e shikon si prapambetje e madhe, një diferencë e madhe kulturore. Është kulturë e madhe kjo. Mënyrën e sjelljes kulturë e madhe të shqiptarëve. Unë do të thotë një fal. Okej. Unë atje jam për ditë, më thënë në çdo moment amerikan, italian, botror, vetëm fal thotë.